Me 17 nëntor të viti 2022 u paraqete në kuvendin e Kosovës. E me njëherë pas betimit deputetet e ri të listës sërbe e lëshuan salën. Në këtë form u zëvendësuan dhe deputetet e kaluar nga ky komunitet, të cilët dhanë ndërheqje vetëm 10 ditë më parë pas ngjarjeve në veriun e vendit. Por bojkotin e nisur nga deputetet e vjetër e vazhduan edhe deputetet e ri të listës sërbe. Nga këtu këta deputet du të shije në punimit në kuvend çdo 6 muaj. Krejt kjo për ta ruajtur mandatin, por pavarësisht që i bojkotuan seancat, këtë nuk e bën me pagat. Për 3 vjet këta deputet nga buxheti i Kosovës në total morën afër 650.000 euro pag. E përveç kësaj mos prezencë e tyre në kuvendin e Kosovës ndikoi edhe në mbarvajtjen e punimeve. Kam mundur që me u votu, me u miratura, alesht legislacioni me interes vital, gjithashtu amandamentet kushtetuse, për shembull dhe kemi rastin me amandamentin kushtetus numër 27, që ka pas të bëj me i cili të inkorporante, ashtu konventën e kombeve të bashkuara për të drejtat e personave me aftësitë kufizuara në kushtetutën e Republikës Kosovës. Melas Gashi nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thotë se serbet e Kosovës mbeten të papërfaqësuar në kuvend. Ne e dim numrin e serbëve në Republikën e Kosovës dhe e dim që ata kanë vendet e rezervuara në garantuara realisht në kuvendin e Republikës së Kosovës dhe gjithë qytetarët serb të Kosovës janë ashtu kanë ndikon me një ndjeshmëri të tyre që të ndihen të papërfaqësuar në kuvendin e Republikës së Kosovës. Se lista serbë u aktheu shpinën komunitetit serbë në Kosovë, e thonë edhe në Institutin Demokratik të Kosovës. Fatkesisht, komuniteti serbë në Kosovë mund të theksojmë që është i papërfaqësuar. Kjo për faktin se partia lista serbe është totalisht një parti që është e varur, e mbikëqyrë dhe e kontroluar nga autoritetet e Serbisë, apo për të thënë më mirë nga qeveria e Serbisë. Prandaj edhe çdo veprim ose çdo sjellje e këtyre deputetëve është diktuar paraprakisht nga situatat ose rrethonat dhe nevojat politike që i ka paraprisht shteti i Serbisë. Nga radhët e komunitetit serb në kuvendin e Kosovës, aktualisht mandatin e deputetit të mbajnë Milan Joksimovic, Nenad Radenkovic, Olivera Zdravkovic, Milan Kostic, Zoran Maksimovic, Svetislav Gjokic, Ksenija Božovic, Radosh Mijajlovic, Biljana Makšić dhe Zvetko Velovic. Ndryshe nga 120, uleset e deputeteve në kuvendin e Kosovës, 10 prej tyre janë të rezervuara për komunitetin serb dhe 10 e tjera për komunitetet pakic që jetojnë në Kosovë.